Pësëri po bje shi, pëse nuk thep se bësh mi, pëse ashtu e pa bes, kësa si thonë dashuri, unë mendoj vetëm në ty. Shumë po vije, aty shumë po... E ndërsa e Kurani se është një të me bashkëtortën, është edhe babua, përshkrimin që e boni, faktikisht, përshkrimin që e boni agimi është me vërtet, pa aprovu njëri në kunët, me përjetu edhe me nashtë edhe me përshku, mu e vesh me para me ndu, kështë që jetëra bashkëtore imja